Mirë se ardhët njerëz, unë Graniti, sot jam aktiv me videon e rrallës, me lojën GTA 5, me kategorinë Mystery Box, me një map interesant që shpo dohët. Shpresoj nga me gonë map që se kina lu kur, se gati, o, len, hëp kartonin. Të jam me Lonin, e për kundërshtore e kam Kushën edhe Lindin. Hello! O, gja shpesh e kina pos kundërshtore të akone fundit, e që ka shtu thonë për mopa, o bë pak zër me gjithë mopa që se kina lu këgja shumë. Edhe njëjtën ku nuk po qatë shumë mopa për kompjuter. Nësë rastirë dikush për juve kryon mopa, të më kanë orë plët mesoja që kështë biu mopa për mu për në PlayStation 4, dunim i kryu në kompjuter për ndryshë së më në milu, është si një laj regula që s'vanë. Edhe për qatë ashtu... Në dyond ka ka, okej. Në dyond, po. Jo, unë e me rrë... Për qatë ashtu e nëse dikush të banë për kompjuter, i lujna. Veq më tregani dikush në komenta dhe i lujna nëse i kryon një kompjuter. Sejmë, lanë, duj sa ma mirë. Dy herë sejva, dy herë sina. Loni. Ah, ti shanol që ato. Po, si te kemi, bre. Po, ku je, more nje. Kës në mes, pas ka diçka, po kush është i fort me hi atë në mes. Ne, a pëshe krejte për mërë në mesin. Sa here hi, sa here hi, sa here hi. Dhe përshamë të për mërë Ronaldo në granit. Po! Ronaldo kë ka njëmë. Oooo, hajde. Ma bre burr. Gjush kesh kusha, hi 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 shta shi. Hi hi hi. Osara nu me bo video në like nëse keni qef më po edhe do më pa tjertë. Do video tjera me këtë kategori. Se në shashim me të qeni te për pandol. Like, like, like. Ajde shkoj me morëm që tjerën tjetër se kesh ku më. Sta me tjetër. Lën, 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 a kërkështu i a qa u bobur, qa kjo krishtë. Sfo do këtë zërë. Ajde. Hina. Ajde. Po, shfa. A? Po, valo. Let's go. Gjonat mira, lën, gjonat mira. Gjonat mira, gjonat bukra, okej. Po, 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 gjonat mira, lën. Qore, qore, ka hyrë, galniqi. Sa here, e kena bo me 5 runda. Fitu si du të me fitu 5 runda për me fitu prejt. O, po, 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 do më më gjumë dhe këtë kusha. Ka ke morë ti? Please, kua? Ku me të mëre? Po kush? A të ka ndollë krata që? Bravo kush. Valat po granit, mu mërë ki ty më gju. Jo ty besbesej, nashta. Kjerën e verë dhe ku morë. Nashta është të ma ke hupë, se ku më këshyra të mirë, se ku më analizu. Po jo jo, ne kesh o granit po fluturova për një me. Okej. Shumë zërë dhe ka që kja nalë. She në replay kjo i luni. Okej, mek. Stita me kësy kush. A e hjali me kën kush? Ka ke morë bre. Una? Po bre, u ki për sen s'ku morë heq. Ja ka morë nëj raketja dhe qka. Se duj me rrët i kjerët. Uuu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 u
të mirë me thonë. Me nini e një diçka të mirë. O, qysh! O, nga ti ku më shku kësoj, na djemë, kësoj të mesit, pa desh të hesh. Filës të mesit. O, shumë zara kush. Kja bre... O, kush më rruku? Hajde. Veç në e jo. O, në e jo, së zgëtëzaj. Okej. Hajde, bënë mirë, bënë mirë, bënë mirë. Valjendo së neqë. Okej, okej, edhe diçka për marë lënë. Veç për ideje së punilloj me të mirë, a krej tjera të mirë. Qa gëmë vlo, se ty bes s'pa s'ka burë. S'pa s'ka, a t'japi diçka? Ja, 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 se na vrosëm. Opa. Okej, a keni po mjetën të rona? Granit jom t'i bo wallride. Në mes është e kjerë e mirë. Pjeshtu të pole. Në mes kjerë e mirë, a me ato kryrë të doja krejt, ajo është perfekt. I hold ja, po? Uuu, po n'gat! Tejt, kom boa. Qysh brem një abos, po di. Oke, kam një ide që tash që me funksionu. Go, Leoni, go! Go, Leoni, go! A dull vej mobi, Lindi? Jo. O, Lindi! Jo di. Je hyrë në dëndje kunda, po jo? Ja, kush impossible për mu. Go! MAS! 30... MAM, brojti! A di ku i ka shku? Garante ka djek pak, flëktja ka koll, come on, po perfekt e ideja! E, këm shkejnë me kërë. Ajde lëmbre, ajde bez barë naftyrën, faaam. Jep i lënë qa për bret. E që pak për vëllohë. What? Qa bojnë t'i lënë? Qa të ndodhe lënë?
Unul prapo. Na shtavesh te unul da kvalidi jam, zdi. Ne nuk përdorshe busk, ne fluturajshe. Mu ka shtramu gu, mo granit. Pa që unë e mekanik, prëma, prëma këtu, se vulkanizar, kom qel. Kom misteri, kom qel. Ajde, lan, bravo, shumë drajti. Shumë drajti e lan. Ta shprova me shku pak ma shtran, të nështë ai bjen masak. Gjena, da më dojnë murrej me këto. Kullur, lashka, ne vene. Ani me këto. Ajde, ajde, lan. Me ditë të samirja, kom shu raketën. Kom, help, hop, jeden. Ajde, lan, qaj të bo, qaj në të manovra. Bravo, qëtash je perfekt. Qëtash je përmësysh. Sko lidhe që, op. Ajde, rrëje, më gjithë. Aha, ma mirë hesh. Pse hi në mërë? Meri, letë së dënë. Gjenta, po të më rrëj. Apo të më rrëj. Lan, provo strategjin kështë, më të shu. Jo, se e ki përfundri. Po ja, së përfundri së fatë sen, vëlloj. Se së kesh. A je sigur? Po, asë bombë. Bombë të tokës. Bombë të tokës, ku do këtë sen? Aspekt, që ka dhe sol të aloni. Ajde, lën, ajde. Ajde, lën. Bus të del apet. Ka del kuat të shohë për tjetërën. Për dere. Ua, lën, ajde më rëj. Shpak për vlo. Qepe, qfar foti të keqa. Po, nga. Del rëj, kush, rëj të me lënin. Pa, anë i lan, qështë të fituat, lan, bravo. Del bilet vrasin. Ajde, lan, ajde. Lin, që për një me, së dy gro. Lin, dë dollë, ba unë i gro. Nësë ba një burra. E ka të pushk, e ka të pushk. Bravo, hini. Jeta se është të drejt, lin. Qëto është në gjellë për të në qëto që të ndjohë? Ndjohë? Do, hajt, ski faj. Ba, the, në gjellë për të në? Ski faj, ja, ski. Po, pojnë atë. O, granit, po nga të kesh. Shëm je ka nga të. E tja, po me në që do të munollë atë të dyqysh. A, po? Ja, po me ishe munollë, ako ka një farë blokese. A, të qaj në gjellë për të e gjona. E gjellë për të e gjona. Qa është? Korejto? Mira, heng sa jere, lën, apo? Ajde, bre. Park po. Jam bre, bre. Mira! Park pak! Uuuu, lëndi. Usha, pëdo më rrela te me lëndi. Uuuu, të që shumë vit. Ujej, den të shka më shumë, brokerën. Brokerën e mire ka morë, oj. Hajde, bre, hajde. E, hungry e gjem, a mirë dhe kve. O, lën, me të vetë në shotgun. Jo, bre, kërë. Hajde, që shte morë, vlo. Jo, bre, burë. Hajde, pro, bre, vetë njerë kush vetën, mas ka morë. Po së shka me shka. I arena. Që ta japëm nga shotgoni, ta bëjnë atë da. Po dojtë pikire kush. Se po shpekulan. Shumë i së nesë qëllin. Qërë e breganit, nëso i e pehi. Po që shpe provon senin ma të zërë, shumë asë pëtin me i ma të letën. Po shumë përse nga të kesh. Po da ishe me i diqyrë, dhe qyrë së ri. E de. A belan. Kush, takoni. Kush, hajde. E hongre. Unë nga rëke shumë letë një, se ka asë që t'njik. Vesh më së rridrej. Kush për se ka? Se ki, ja. Kush për të fatë? E, hongre kush. O, lën, o, lën! O, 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 e vrojti! Edhe pse në pomi e u dëk pa lidhje, kur e shke e lea për e vrojti. Pse, o, no, pse, e unë një allaj këgjens, për qëta do një me këshirë mirë qa pëndohë, se për pa lidhje nuk e ka zgot lën një. Ua, ku me nuk e të zanë, vlo. Shme rungë, dhe ma i do, nështë rije, më që. E, hajt ashtë të shumë rungën e dy që shpërfitona. Lënë, kësa ere, unë e ndjerë, eshte më se ki problem. Ukri, me. E ki aronin që ta krymë punë. Ti më nëshme e provu atë eksperimentin tënë me hinaj që hen. E, oke. Në rejbëm. Që e një akry lojen. Po dhe, vesh e krymë taj. Unë e provaj, po jo është tash, që të rëndë p Hen dikon lën mer diçka, edhe ja u kryna. Hen dikon mer diçka. Wow, pa është atë dia. Strategjia është shumë high tech, a? Kry. Hembre. Kina me të parën. GG. Gjerat mira.
E pse të tënë? Go, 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 go. Nuk e tënë pse e të tënë. 4 shenë, në faqash mirë, më në... U hi t'i kush, bë kush. Normal që ju hi gra në hitë, për t'ha menove. A deve dilni të tjera. So e ka bo kjo respawnin në burë. Sko dojnë. Qëkur t'nis nga kanë me dojnë. Mira. Ha dhe granit. Ha, mja kry. Den. Ta vone den. Po e njësë den. Kujna mre mja kryte. Qka me kryte? Smet stash me kry me i. Jo la po rranë, së s'kam përqam me t'njek. Vesh rasesh që dhumë qatë. Hajde. Me kry veq e dite. Opa! Opa! U kry loja. En? U kry loja. O, bënë mirë, bënë mirë. Lan, hajde se ka morëm 2 fesh, me ta jepë t'i njënë. Let's go, hajde. Ready go na i qësh kërës janë kërë ta. Qeve që jam t'i orë qa ne, po vitet e dire. Okej, aj që t'a bëj drapë. Shine? Ku ine digësh? Shini granite, u kry. U kry. Opa, o, që kërë të më qëta ne? Jo mu, ja. Lan, mere qëto se e bëmë vërë. Mas, lan, na vrove, lan, na vrove, lan, qa me bota shumë, ka zëm. Granit, ashtë ti dush me nëzirë, vlo. Pa, që ish me nëzirë që ju ngull. A, pas na omë, granit, nëzirë. Wow! Pa, vrove, si ej. Pa, pëse s'ka zëm dhe që ka një ribumba mre? Granit, të jam me në bona, burë. A ki mërë shok, o lën? Come on, lën. Let's go. Në zubile me heshti sharo busht, as disha kamo. Në ngova kush në granit. Ta hen, meri ta edhe vroj. Unë të premtimin e mojta, në këtë mirë i vona senet, pa që e lënit. E qka pote ti vlo, për më në kalëzit. Qka mërë e lënit, qka mërë e lënit vlo, pa qa këmbo. Qa këmbo. Hajte shumë. Qa pëndu të shumë. Ko që ndodhë, këtë fitojnë analë u kry. Ta shion e marë tankën edhe jo mësë me tankë. Kja kejtë të kënorë. Në mësë më dretë i. Një farë veni. Ganet, përvodit të do në përshkaj për kry. Okej. Hajde, hajde këtheo. Hajde, hajde, ba. Kështë më më nuk shtë zdem bre nuk del bre. A granet? Kësh? Nuk del o vlo, më më nuk që shtë nuk del. Si ti tha, ma vesh, skenora e nit? Dishka e niva, gjojt i digë është tenkë për më dëpër. E angrem lënë, më në mja oru fitoren për më në e i rundin. Andoj. E shumë, ma vërë në mirë. Ma në mirë. Po, hen që atë. Bravo, bekush. Po, krybe, gjen. Lëna, dojnëm, a rejëm që të rëndë, e lojnë a krejt kjerë. Hajde. Andoj, e shumë rej. Hajde, rejëm, se ty bësko sem për i kjerë. Hajde. O, qa bo në bre? Qa bo lën, po s'pe mon premtimin e lën. O, që qa bejka. Graniti, po ne i ka mërtit kjerën. Po e co për ku përshkan? Granit! Mos gjuj bre kush da përbo tërmet, s'po dina që të ditë ta përbo tërmet dhe e përri me. Kom të tenka! Am lën dhe rej lindi njerë. Hajde, lën. Hajde, lën. Hajde. Del. Hajde. Tam, rështush. Bravo, Lën! O, më sëmdu një... Shikë, Lën! Më sëmdu një me glisha! Wow! Dy me një për ekipën e lindit edhe kushës. Të shumë ku do na qaj rundi 4. Rundi 4 ka qënë të fitori a ju na, Pet. Po, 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 po. Sot këka dita jam, qa pu fulli pu dollin. Dobre. Do me thonë 3 një e bojna me shtë mapa. Po. Pa, pa, të e bëjni. Me qëtë mapa që të rrënë. Ka ti. Cili për e një pori, kusha, ona ti. Ka granit, a dhe mor fokusohet? Ti. Jo, la granit i për fokusohet, po kur i qëlla tenk pa njerit s'ki shata. Tenk. Kështu tenk gjithi pori për juve, granit? Bajra këto. Që për fokusohet? Brenë të një një këtë tenkët. A le jo tenk apet? Ja, la ja, me keq për tenkët më nështë një qizu. Ku kushu kona, kon mas nolti që më s'kaj? E alla del shlirë. Opa, jo bra, jo s'ka të mbitë sen. O, bravo bre, bravo bre, ma në fund, dishka funksionaj. Ma në fund. Hajde. Mo bre. Hajde, hajde bre, hajde qëto. Hajde. Lepe, kur mami në mos më t'ja t'pun. Mo. Ku, ku për pak si hi. Hajde t'a shumë për bolë të rronë. Lën, e ki rollën me bo një mrekulli.
S'është hera por. Mo vesh me tesha por si njeri. Teshi, graniti, të bëj një video. Ina, okri. Por. Por. Por e humbi lojnë në fund. Aaaa! Ez brefe i shumë. Me ta shumë as kishti. Dana, kona i lajmë? Në e në shprejnë në ona jute? Një sniper. Nga kush? Ona. A, ona. A den kush i na ona, sa e Hai, Në shotgan si shahar dhe ish. Vesh pak ma push. Ati ku punona me jo lënd, mes. Jo bre, mes nëmë është ti. Mes e ko kjerë, reke. E las, po pa, ish part mjetë. Ata më rrëtë, mamës nga muna shpirtin. Aten, da je. Sa pa e li. Apo rrëm. Hina! O, më zbir, posh ty! Ber! O, rrëm, mo. Hina dhe rrosh. Bravo, që është të mas mjën e. Të kush e i ta e në mesa? U... Hajde gjerë, O, shkere bre! Arbe sprej me o kusha! O, po gati shkova! Shkere, këto ma që u përsh lindin. O, lind! Musim fërka me... O, lind! Mo, bre! Qere, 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 qere! O, kësa jere katastrof. Ja, kësa jere katastrof. O, lind! Lana t'ja kry! Munote me... Munote me... Opa... Shajti kush diqka... Kush be pëgjun? Qa keni mërt? Pushti, a? Pak... Jo, bre shfar... MAAAS! Sam një armës... Shkaj përshik... Come on! Dikush ka ka dol për i kjeri... Op... E hungra... Bye, vjen kesh i kush që se po tekjen e tina... Për që ashtu ke kamera, s'po ta qa me bo... Me qka t'myte? Me sticky bump. Sa mëra për rren. Me raket gjuva. Oh, lën! Aj, me dhe. Kusha, bojna kështu me provu 5 herën së cilë dhe për neve me hin mes. To t'mesi, ta mën kjo, me e furta. Edhe që s'mënë me hi, dollë më rrej. Okej. Vesh më rrej. Me dollë për i kjerëm dhe më hëmë. Ja, ja, më rrej. Më rrej? Më falon dhe mu. Ja, s'ka shumë t'ine. Ja, vesh për provojmë 5 herë, për që njerë e provojmë edhe 4. Dhe... Kishe po një mrena. A mujtë vre me po vesh pak, ma gjenë. Jo, ka duf me lanaj, bile me mujtë më nalj. Dosh me po aj kur lun graniti, graniti me i sartën. Jo, bre. Po se ka dit, se ka dit. Hajde, bre. Shkojmë! Iiih, hoppa! Bravo! Oke, hina! Ape, lana, për din qa për lypë tash? Mo! Po pse po më silët? A i kryve kushu një kryva pestu? Jo, më shfarë me... Nëjtë, më dohet edhe njo e kam, se vësi. Apo dhët me morë shumë shpejci kush? Jo, beski nevoj. Qushvaj, e ndështë shumë mundësin me më ndrokerën. Oof! E kryva në kush. Oooo... Aaaa, zët për pak! Kuuu... E hongre kush, e hongre, ndike. O, shëqer, se si a gjuva kërqyq. Let's go! Rundi i 4 të natakaj neve 2-2. Alo, jena larë këfitores. Kështë që të shumë ku do në qaj rundi 5. Win to win! Hajde ku... Te, lën, këso herë e keme lu ma mirë se sa gjitha herë që ke lu në këtë karjerën tone. Më të të osë. Ok, dhe të të ashtë ja u kryo në dëve, au kry. Me 5 runda ashtë më të këta? Pa me 5 ashtë. Po, me 5 runda dhe të me bo fitusi, jo 5 runda dhe të. Okej, edhe 3 runda ku shizi. Granit në asoj kem lo. 2-2 jena. 2-2 jena, bre. Për kanë? Pra ta. La, nuk të sa i re hi u kry, që e vishë. Ha, dhe me granit, ha, dhe. Ti ma abit që unë ka me hi, ti kemi ma abit.
I me menov që sa meritaj me hip, un pa me hip. Pashfar, a? O, veqa da pako, veqa da pako. Pashfar, e! Për ta heq, ka her po shkan shumë mirë, ka her katastrof. Ka her katastrof. Ka her, kështu ka her ashtu. Se po lak mojnë në ashtu, lëna, lojnë a krejt qëto, se vish po na merë qëto. Shma da fuck, granet, vish, po na merë ku e në qove. Pa. Prëvoni, prëvoni. Iiihu! Shtu kësha po shef me një njerë. Oke, pja vlej, ka, më jo tinka në ka. O, granet miro bo për neve, si po. Po ne me a? Ale? Qa ka ndo? Qa ka ndo? Po më, po më, po më, po e, po dolla, e qa mure? Me ne gati. Ma leo burr! Qar nubi. O, pa shalo në rosht, aja apsira atë o kri. Aja apsira? Qar nubi. Ma le tha mir, mir, mir osh. Hajde na lysh të na lo bre bur, te bre bur s'to për shtatët. Ata bojna invite të gjen. Ja, ja. Lan ty me nërës po bja me lu heq, po mdo këtë jetë të shkru me na i famë në e shumë të rastin me dek vetë. Jo. A po ta në gjesë, ma. Jo, ka kërë. Po ma në gjesë. O, granet. A, vesh tuj që s'jam i furt. Si e i furt. O, no, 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 mi e furt të hush. Qa ke marrë? Qa shme këci? Mesu i. Lan qa përshesh të? Adi. Preca dhe me pas nga fukë. Ha, ha, që njeka. Ja, ja. Juhu! A, u prirë, prirë. Oke, që t'ja uqaj edhe një uve njëm një njeka dhe jena mirë. Ja, beqar. U hi bre që kë granite? U hi në RPG ka ves. A, t'ke mas në ulti kë ka hi, a? A, po në murri. A? Ajde, kush të retë. Unë jam për murri. A hi në kusha? U hi, kusha mas. Pa leja, mur mës gjuj, qa për gjun. O, s'ma ma fuq në blok, me e onës gjavë, shë bam! Vjen të vejshë. Aj... Qëto kur të tene... Vjerë në mesë në të në. O, e shala se shten me lu, se bëhat jo ferë. Shkruja një ledel këti në edinit, se... Nuk ka ku tem shtë, se taj... Me fej rundit rrës, normali shten me njënë në ekip. Okej, të shohëm... Me juve, me juve, stikër. Sko lidhe, prap ledel. Po që da rasë që a bëjnë ake, del një baja një kick, në të shumë apo del vetë, se në ashtë të smurët në rronë. Aha, okej, kam mundë. E përshëndesim e dinin, ka hi pak. Apo që me lukë, po në kohën e fundit kur bëhina, me lukë të ozë, akën ishtë hina për video. Edhe knoqëm, edhe bëjna video. Grynat vjat për një ardhë. Me juve vëvaj. Hajde të shumë. Qa për nësë jelë të rënë? Fitur e jona. Ja, sërpriza. I, një dikosh, lën të A. Oh, upo, mirë. Sa jere pa ta fatë që është dëtë. No, veç... Okej, lën, hajde ta kumë. Hajde, kam. Se e kam hëptin kërë me mu, unë isha i raketa, ti vishë rënë që shpërthime. A bëjmë që është të lënë? Janë da mora në sandin. Po është e jam. Shumë e kjesë. Dulla dhe të e dini. O, jenë të i dru, jenë të i bashkë kush. O, lëni këse trash mikri! O, ku që është kisha shema? Mëzdel, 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 jem kartonit se të vrajten! O, e në këtë këtë të ipin! Gjuj, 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 se ko RPG! Po, ku e pas ka mërë ty në? Yes! Ola kur s'po falni, s'po merni në mëtë, pa, pa. Qysh belan s'ja fute e qatë, se s'ba në mërë. A, bro, a, mita burë. A, bet nga lejohet me mërë që t'kerë, se s'kina mëjtë me përdurë. O, po lejohet, e qa është normë, lejohet. Normal. E, qa është normë, lejohet. Qa është në raketa? Pa, bro, si ej. Jebe burë, jebe burë, jebe shte si burë. A i kjerë në mes kush mundet me morë, lejohet apet, sa i shumë zërë me morë. Ta. Ja, a i pëse pa. Ja. Ta më shkite në apet. Vesh të e nga ua në ljudi tash. Pa, bre lëm, bre lëm, bre lëm. Po që ka me bo më redjoni? A më budoll që i fulli. Po dhe që është e vesh të unë. A po, a më budoll, a? Qërë ama të menov që jam të kënë tjetër në nënë? Mo.
Haide. Probleme i dikon fart lent. Ka dur RPG-ja ki. Ato është interesant, dikon ku. A ka bu me dikon a? Bu me RPG-je. Okej. Ja be bur. Mosho, mosho halit nesër. Sa u kryllo ja. U kryllo dha ku. Në na, qa mure. Tenka dhe jo të mo? Jo. Jalla tenka mëse këshërbile. Po ma po me shi granet. Po ka hi dikush dikon, ej. Dikush dikon në hi. Dyhet jo një një buket. Po për t'i shka, për e pas kanë mora atë kere në apet. Granit, dyhet jo një. Qef kësh pas për më cilë t'pika me hi divan. Ako dzejna me gju, me tenk, me orm granet? Normal po. Hajde ku. Vysho burë nuk e thej pa normal ke lu. Këtë ndojë mëro. Pa hem bre ku po shkom 5 metra largë. Falem po mirë ka puno. Ta këni mora t'je ma. Tink. Dhe ty t'je një vip njëti mena. Po normal, qam një vete. Qysh pej nalë t'je një. Prej nalë t'je nalë t'kem. Lejle rrën, mëse le me hyp lën për cjallë tinkën, për cjallë tinkën. O, do t'pikirë t'kush. Cjellë t'inkë, nej. O, kush e angra në deka. Te? O, me RPG-ja të mëzhyt. Por e me a, lën, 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 bra! Ja, angra, ja, angra. Lën, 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 lën. Ja, gjurë kështë. Ma, o, që ndodhe? Ua, burë. E me i shanë janë në burë, që me po. Aj, burë. Kush, del, del rejëm, del rejëm si sa fërë. Nëse kanë maherët, kush t'i shekonë. Del kush rejëm. Hajde, ga jetë më rej. Kishe të pota e të qëtë. Le... Oh, ma kalon të ingën. Let's go. Kisha për me të. Jo, kisha gjun. A të pa vet me gjua? Ma... Je, ba. Ne, ba, burës. Bo. Ne, o, burës. Oke, oke. Kja të ingën nërmall. Se kishë le u kusha të ingën kërë. Jes Leo t'ja. Qaj e kush me e t'engën kush. A ti në mes t'jen? Hajde kush në mes. Qërë në mes? Edhe mësu që ta. Dhe t'vyn. Uuuu, t'i shahin që t'o. Herët, herët, herët. Jo bre. Oh, e thëjve. Oh, kërën bre. Shika ku, shika. Qa për e vajra me. Qa mërë? Drosën ato. Kryu, kryu lën, qëta është e kryu në lën, veç për cjallë e pak që a kam në ndurë. A, po jo ka të shtrem bre, ku je nisë. E pse mërë, që ka është naltë më qëj? E, du t'pi mopit. Ja, ja, dole, që të ca, shfar në. Më nësh me dole, du t'pi mopit. Po shkej që atja mas naltë i lën. Hajde kush, të ca jesh i zjeta. Ku a kusha? Okej. Nooo. Para shumë të paska. Na lështë? Mo bre! Mo! Ka ne të më së fej. Ha? Unë besaj në ty. Edhe unë besaj në... Qka? A dhe bre, një herë vish një herë hinës. Qaj, ojë, cët, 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 cët! Puh, që farë. A dhe na lështë? Mina. Ti që ako, po më në vërë vish jëm hi këtë, a shkja onë. Ja, jëm hi këtë, po të provoj ma ku e të një. Sa fart. Snipe me që sa është i kusha i. Ja, kam snipe në mati. Ka bre. Qërë bre për sas për mëj me hi. A dhe be banë mirë diçka. Snipe e kolla të ndohet. A ban bre ti. Me ne qatë mës me. Po komentator. Kër pan po hesht të ditë sakt atë që aho që s'ko. Po hi në mërë qatë. Hoppa mirë shën nalli. Qërë Elena, the besoj në ty? Besaj. Së besaj? Be. Be, pasë. Be, be. Besaj. Okej. Po të theu mod. U krylen. What? U krylen. U kry. O e të dhe pak, e të qa nej, ku po shkon? Skur gjus kom të? U ku ku shen, s'kej. E, shfar. Për pak bre, ej, për pak. Dej, rakerë, tam. Tu ro pusht.
Po ma hup shumë kontrolin kur po këtë jemë. E hupe! A e dhe mirë. A ki fuqi më më qushat janë alë. Paska. Qështë të zesh ka? Fin mërë mu! O, ajde mërë! Fin mërë! Ine këmush, ine. Ja, ola, sina, se s'po më e këtaj mo. Ajde. A të shkaj ti një bëgës bë t'ja kryu shpejt? Pas mirë, shme e barbe zi e kryje. A, shkja, shkja, era ata në kushën. Kusha, përda me dalë mërë. Shaja, bek. Oh, qërësh! Qërën! Qërën! Granit i ka është i muësat. U, po më isha më direkt në shkën ashtë. Ne me, po, allojnë. Pak një atrejtu. Njerë me ty ato. Ecim, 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 ecim. Që që? Parë fati, po t'i e kush. Shëmë i pa fat, a verë përja më që t'i tukë ka herë. Djema, bojna me lua dhe me ting. Jo. U dollë pikirri. Gjera bak, kë shpijuni, e? Po, kë kështë nështë e shpijuni. Shpë pagun t'i, o djetë. A, më në vesh ashtë të kush. Ajde. Më në vesh, pas po më hi. Eeeetë! Kërkaj, që? Qërë është t'allën, qëta është akumë i bo njërët? Ja, së në kime më rri. Në është ta më atë poshtë, në bishush, pa? Gigi! Ha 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 ha! Sa me shi ju, pa, ha? Jo, veç qefë në posë me i. Amen. Hajde për rejo mas mirin. Qaja? Asalam mur reja. Ha? Zemër, jo për... No, në djallë zemër. Kërë? Jo, zemër, zemër kemë. Se të krem? A, po në më rejë granit. Om shkele me kërë! Halë, shpione. Ajna këtër me tri, abo? Traltori këtë. Nëse këta në e fitojnë, lënë e morin krejtë. Zemër të më rrush. Katër unë dhe i kem kush, ba? Katër i kem katër. Hajë të javë kryin abre lënë shpejt, adi që është dinana. Po bre, hajë të penjohë. Po hitë me, shatë të pëmara ato dhe u Jel, kë Ljonin s'ki nevojhet, se kë mëjtë vetër sashtë. Ljona, ta bojnë e invajt, hajde Ljona, Ljona. Hajde. Ljone e kryin që të rënda dhe jena të krejtë noqën, mas mirë t'ja bënë që është. Mas mirë, lo. Qëre granet? Hajde. Që ta ka dhe një trek shte? Aja, pasha trek përdu me po, bravo. Lën kam lënë me fantastike, lën. Në kam lënë me të matë mira që i kom pos në erë me t'ja. Hajde. A di që ato kusë më isha me i hina. Përni me. Stiki bombin e mura. Lëna, përdo më po. Ja, diçka morë, po. Ka morë diçka tronë granitë, se mas nëllë të hi. Granet që këj e. A jam që këj? Po, po, bre, Allah. Po, bre, një snipe më ma fut dikush. Snipe gojës. Ej, shkor ma gjënasin e. Ajde, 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 ajde. Në kamë më diçka e kush. Ha? Në kamë më diçka. Nuk vaj ti. E, hongra lënë. Ja, ja. Po e s'tia jam pa më rri. O të shku me mora t'kirë në qa o të bëhë më rri. Ja, serja zesht, s'ti. Alla i dhe. Qoti, qoti, shikus, shamenën jo për këtë menim. Për këtë menim, për këtë situat. Par menimi geni për këtë situat. O, bur, qa bona ka bim. Qa bona ka bim, perfekt e bona. Ja, granit. More shku ba të u rëk. Bëm edhe ro pusht. Shaj bjen kjo pun. Me qela parashutën mas herti që mujta. U prim fitum të me thonë, ha? Që të në që pa nashtë. Që fitum. A, që ta shka nashtë. Po alon. Po baj, nashtë po, po s'po të prim pun. Drejt, po di. Debe, bur. Debe, bur. E, mar një. Ajde, lën, ajde, ajde, ajde. Ajde, bre, ajde, verganeset. Kam vej tjetër, veç një akru. Oh! Let's go, bro! Let's win, everyone! Kusha me lindin, gjithës se o konë matë interesanti, këna përvu dhe sene. Qaj e sham dodi mua të merit, merit, zdi sham në thonë, për gjithës se mirë që mëro me përvu me shkusha të. Ma shta në herë tjetër i lujnë aprak këtë mapë e hija të përmes parashutës. Gjithës se si përfundim të janë mapë i mirë, jenë këna kallu mirë, edhe në shqimë gjë në rodhës shumë shpejt. Bye bye.